Prandaj mos u frikso kur, hes rrugën e drejtë, hes me të madhin Zot, njihat e bën veprat mirë, ndahi madhi Zot nga gjitha anët. Si ta duash ti? Të janë premtime që ka bërë ai. Dhe për ta mbyllë se thamë kemi të shkurtër. Shkon njëri në Mekë, në kohën e Haxhit. Edhe i hum një qese e madhe me flori që e kishte me vete, donti e gjen një plak. Shkon plaku, kishte shumë vajza në vështirësi, tham pa Zotin. E gjeti, po s'ishte e vetja. Shkon në shtëpi, kur e pa gruaja se besoi se ai dilte shkëti me punën, ai punë vogël. Kur e shikon nusja me qese të madhe me flori, tha ç'pun bëre sot që erdhe me gjithë këto? Tha me thon drejtën, me tregu drejtën se janë lekë që i fitova me Allah. Tha i gjeta. Tha ç'a të bëjmë? I tha nusës vet. Kur shikoshin shumë vajza i kishin, në moshë thyer ishin, e kuptoishin që s'kan aq forca me punu me i rrit siç duat ato vajza që kishin pretendimet e tyre në jetë. Edhe ajo gruaja vet një dinjitoze madhe i tha, "Dgjoj, kjo nuk është halal jo." Ndoshta tha, e gjend kush i ka, edhe i thotë të japit me diçka. Se më që tha, sa ti kërkoj, gru fillon llogarit me legun e tjerëve. Sa ti marrim? Tha po që në i bujari madh t'i jep gjysmë, tha sa i t'hum me i ka gruja tënë. Del kjo shif majtas, shif gjadhas, mos po gjena një që t'ja thot e fshetas. Vetëm kur e gjen një njërin mesin e tregut në Mekë, o njerëzit e t'madit Zot, o amanet gjitë e vendit shenjë të Mekës dhe Qabes, më ka hum një qese e madhe me flori, kush e ka qëtë ma këthej se është amanet i Zot. U dridh, i shkoj kështu afer dhe i tha, ndoshta tha gjehet ajo, jep diçka ti për këte? Thaj, asë një floris, ja, është hakojmë. Mirë, tha, po e kërkojmë, shkoj ke gruja në shpi. I tha, që ndodhi, tha, e gjeta, tha, dha gjo, tha, i nuk ip të kur gjo. Tha, po, se kjo i tha, a jep në i gjysmë në asaj, se tje pas këtë humme. Tha, i theti për gjysmë, tha, ja tha, shpak, tha, shumë i ke kërku. Thuj, një tretën. Nesmin, ka ku del prapa i dinjitosa, o, njerëzit e Zotë, o, besimtarë. O ju të me kësë shenjë dhe të qabës madhënushme. Tha mu më ka umpë një pasuri, një qese me flori. Tha ku shë gjenë, amanet e kam e ma këthy, është e imja. Dhe kuj afrohet prapë. Dhe tha ndoshtë të ti kuktuar, se e s'ka si humë. Tha jep të pak një tretën se ti e ke humë. Tha asë një nuk jam. Kështë haka, i nuk kipte. Ti me dha e kam, ku shë gjenë duhet ma këthej. Qovë se i themi besimtarë. Ne esërmen nga një e treta, tha një të katërt. Tha asë një të katërt, asë gjë. Asë një dha nga gjitha e qese me flori, asë një flori. Atë natë, i mushësit me lotë me grunë, i tha gruaja, du të me e këthy në esërti. Tha po si pëta asë jo, tha ati jo. Ati e provove, po tha vajza, vajza si do i rizi. Tha me noni madhi sot. Inë Allahë, ku e rëzaku dhullku e til me tin. Tha zoti është furnizues i madhë, fuqi të pafund me ka. A tha pse vetëm kjo rrugë është, rruga që me gjetë qese me flori rrugve, tha, ti e bore se bebin, pak me hile, këshu me lezet, po nuk doli. Po tha, shumë të varfër jemi, më të varfër, tha, s'ke. Edhe, si kur gjysë i paralizumë, se s'bëjnë këmbët, ku ke për të cuj, ke vonë re, sa i fut aty, ke shpia, ke sëndu, ku thu, s'kam, se nuk i numra më ato, se do t'i kesh aty. Ky është vesin më i madhë në botë, sa. Ka aji 10 milion euro në bankë. Nuk i luj, duket vetja i varë. S'du t'i luj se i kam djerë. Po qoj mërë nëngë, se ke për të vëdhek? Jo, do për i tjerë. I duket vetë varë vanjakë, bon dhe i mi mashtrime tjera për t'i bo një mrijetë. Po i ke mërë djetë edhe për një prit, jo më për fmitë. Jo. Apo i që i fuzit s'ka ca i më qevi nge së mduku në shpi. Gru mës i luj se për zoti u bo më varë. Pa i këvon re, atë që s'du t'mi hina ato mos. Po i për pranë rrugë madhjo se do vdesë. Jo, lutem, se ngelem varë fanjakë, dhe vje shajtoni ke kokë. Edhe ky, legun e tjetrit. Avash, avash, besori. Edhe i doli, o njerëzit e të madhin, Zot, ta jemi në Mekë, që është kjo punë, tha kush i ka gjetë misjeli. E shkoj i kishkaj. Tha urdhro. A i jasi, Zot i ta shpërblefti. Prit ky se po shikon diçka me ja. Jo, sa si florisin zori, edhe i fiksum në të vetëm. I ku i shkreti, edhe vazhdoj punën asaj dite. Edhe mas dite, ku erdi, koha shkon shpi. Qatë shikoj shpi, subhanallah, ladhim, qesja me flori gjitha ty.
Nusja me sytë me lotë, fëmijët gjithë rreth asaj duke gëzu, duke qesh. La ilahe illallah. Tha, o bashkëshortja ime, më shpjego, tha, jam nëndër, apo po shikoj diçka të realë, se për këtë qese, tha, me netën pa gjumë, dhe na paska arë vetë. Tha, më trego. Jo, tha, kishte i gjo. Ky person, tha, që i kishte ardhë, një pasanik i kishte thonë, mere dhe shpërndaje në familjen më të varfër në Mekën e Shenjtë. Do ky punoi sipas asgjë se ai kishte thonë do ta çosh kë familja më e varfër, se din të kusho. Mbasi ka marr qesën, ka pyet njerëzit, kush është familja më e varfër, po ky ishte i shkreti. Ai ja kishte çuar gjithë, as gjysmën, as një tretën, as një katërt. Gjithë. Ej madhi Zot, inna Allahe razaku dhul quwwatil metin. Tha Zoti, furnizues i madhësh, ai ka gjithë në dorë.